kryetarët. Subvencionimi i gruas së kryetarit. Subvencionimi indirekt. Ju e keni kryetarin e krye shtetit, ku në festivalin e RTK-s tregon publikisht me gojen e ti që gruja ti është u marrë me këtë projekt. Pas 2 dite, asaj o e që i ndonë 80.000 euro subvencion. Kurse nuk kanë da subvencion për personat me aftësi të kufizuar. Merreni me mend, deri ku shkon kjo qeverisje? Zhdukja dokumente... Dhe të marim edhe përzizje, se pastaj do të na jesh, pra, që i prekin të dyja palë. Isha do është veqe para të pjesa e vizitës, une me sa kam informat, mundem edhe me gabu, nuk e di cilë nivel i partis, po e di që ka pas vizitë, si do si tjetë mundemi me konfirmu, më pas bashkë me Ilirin. Në të njëtën ku, për mja dëshmu Ilirit që për i merë nuk e kemi përjetu keq këtë divorc, është fakti që me njerë kemi dorëzu në mjërë sa më profesionale, me gjakë fëtësi pushtetin, edhe në të njëtën ku kemi hapë rrugë shumicës sëri. Por, tani jemi duke punu me asamblerë, për arsye se është i vetmi instrument cilin e kemi në komunë që i përfaqësojmë qytetarët tanë, ata cilët na kanë besu, dhe në të njëjtën kohë jemi duke punu për të ardhmen e degës së PDK-s në Prishtinë, e ardhme cilën unë besoj që është shumë e ndritshme, me një ekip fantastik cilën e kemi, andaj mendojmë që me rujt këtë frym, me rujt këtë gjallëni që e kemi brenda ekipës, nuk ka atërmbetje. Ka kalu, unë e vetë për vetë e ku mbyllë rrëfimin, por në të njëjtën kohë keni pa edhe deklarimet që ka bërë kryetari Rama. Ne jemi fokusu të vazhdojmë. Sa gjasa që të merë një marë sërish? Nuk ka hapsirë, nuk ka mundësi. Unë e mendoj që duhemi me vazhdu para. E ardhmja jo në shumë ndritshme, e degës e PDK-së Prishtinë. Se prapë për themi të qështje andarjes dhe të marim qështjet konkrete që si pas e rënd, tragjike ka qenë, kulmi, lëndimi i vajzës, lëndimi çdo personi, apo çdo qytetarit Prishtinës nuk ka çmim. Mos flasim për dëme, çmime tjera, gjendja saj po duket e mirë, të shpresojmë të gjithë ne që ka lënë më të mirën, kurse pastaj edhe në deklaratat e kryetarit Rama për ata që janë përgjegjës për kulmin, sa në harxhu sigurisht se ka marrë prokuria dhe secili do e bart dënimin e merituar, ai cili ka të bëj këtu, nëse flasim për individ, ne me të vërtet jemi duke mbaj shpresa se jeta e njerëzit mas pari le të shpëtoj, kurse pjesën tjetër, teknike tjetër do të realizohet, aty pajtohem. Sa i përket e përmendët Kristalin Bashortin e kryetarit Rama, ka qenë angazhuar dhe është angazhuar pro bono në komunë Prishtinës, ka bë punë fantastike nëse flasim për projektin e luftës kundër kancerit të gjirit, është bënë një fushatë e cira nuk bërë, nuk është bërë një. Po, pas ta i këthejmë, aty veç ta përmendi rëndësine saj aty, në më është bënë një fushatë e cila... Pro bënë është kur ajo e që nuk subvencionohet nga kryetari Rama. Ky projekt që përmendin, pe përmendin, këtë projekt që nuk ka lidhe me bashkëshortin kryetari Rama. Jo, jeni shumë gabim.